Një telefonat anonime në policinë e Elbasanit për persona të armatosur në një lokal në periferit të qytetit vuri në lëvizje forcat speciale. Brenda pak minutash policia rrethoi zonën dhe vuri në pranga 14 persona. Sipas njoftimit të zyrtar, gjatë kontrollit në ambientet e lokalit u gjetën 3 armë zjarri që dyshohet si përkisnin disa prej të arrestuarve. 3 prej tyre akuzohen për armbajtje pa leje, ndërsa pjesa tjetër për moskallëzim krimi dhe kundërshtim të forcave të rendit. Aksioni i policisë vijoi edhe në banesat e tyre, ku sekuestruan 3 pistoleta municion luftarak, një dorez elektroshoku, 4 radio të ngjashme me ato të policisë, një lek me mbishkrimin policia, thika, shkopa metalik, sinjalizues armësh, shumë aparash, 4 automjete, 13 celular dhe disa pajisje DVR. Mes arrestuarve ka dhe emra të njohur të botës së krimit dhe të tjerë që kanë ushtruar veprimtari në fusha të ndryshme të biznesit. Policia e Elbasanit thotë se po punon për të zbuluar qëllimin, takimet dhe lidhjet mes tyre, ndërsa hetimet po zhvillohen në drejtimin e prokurorisë së qytetit.